kalim të pjesa burgut, me kë ke pas kontakt mas shumë ti në burg? Kë ke taku prej veprimtarëve shqiptar? Ne si grup, kur dënum, tregova që u dënum i grupi madh në krejt vise shqiptare. Ishte aja organizimi ma kulminant, më të thamë organizimi, ma kulminant për një përgatitje. Por vrasja e Nuhi Berishës, Recep Moles, e pat hjezu pak aktivitet, pse ishin dhe lidhjet tona të mëdha. Për atë arsye, tregova pak më herët që ne vetëm patëm arrit në drejt territorë shqiptare, Maqedoni, Malzi, Kosovë, i kem organizime. Luginën e Preshevës. Çdo qytet, çdo fshat i kem rrjetën e tonë të organizimit. Edhe Burgosja me 4 nëndor ka qenë thynja më e madhe. Të rrjet. E shkatroj edhe e shtyni, më them, ndoshta luftën edhe për 10 vite tjera. E shtyni. Paraprakisht, kryengritjen e shtyni, ajo Burgosja që në madhe. Se patëm formu bazat e armatimit. Na fillum të kemë gjithse cila bazë e jona, komitetet operative, të kenë edhe armatimin. Qartë, kalem të burgu. Aty juve keni taku Femila Drocin, keni taku Adem Demaçin. Me Femin jemi konë ilegale. Po, edhe në burg? Po, në burg gjithsesi. Po, flasim për burgun. Si grupi jonë na kanë qenë zbashku. Na kanë burgos Prishtinës 27 pra. 27 vetë. Mandej prej Prishtinës ku ju kanë qu? Gjilan. Me kë je takuar atë? Po përveç shokëve të burgut që kemë qenë një grup, nuk në kalon kurrë zbashku. Ju kanë ndave që veç? Ka qenë burg hetus, edhe burg hetus ka qenë. Bas Gjilanit? Bas Gjilanit në kanë qu për Lepoglav. E atje? Lepoglav është Graci. Nuk ka qenë më burg hetus? Jo, nuk ka qenë burg hetus, po ka qenë burg dënimi. Vujtje dënimi, po ka qenë një ndër burgjet më të rënda në Jugosllavi. Përveç Staradishës që ka qenë Bacjadem, ka qenë Lepogllava, aja e parafundit, Staradish, të kënë në theshë që janë stacioni fundit, ku mund ju qojmë. S'kem komitet dhe konë t'ju qojmë. A u takove me njëri atje? Po takom se në këtë grupi komplet që shkem qenë 20 vetë. Jo kanë qupë si paket? Si paket. Disa i qunë në Godjotok, neve ka qunë Lepogllava. Me gjitha të ka qenë një farë mënyrë gjë e mirë që nuk ju ka ndarë, se prapë rrinit në kontakt me njëri tjetër. Jo, ne ishëm në grup që shkem qenë në organizim ilegal, faktikisht ishëm prapë, ishëm me gjithë shokët, me Gjaber Morinë, Nohi Ahmetin, Abdullah Dergutin, Femila Drosin, Halit Krasniqi, Halit i ka qenë të konë, që në qunë në Lepogllava. Na prapë ishëm në burg. Zbashku. Ai grup, që është na hiqen pe Gjilanit, se mbushën burgjet e Kosovës. 300 veta normal. Me atë burgosi që bon, faktikisht kapacitetet e burgjet të Kosovës ishin të ngarkune edhe detyrimisht ishin me në largu. Për atë arsye në largu neve. Që kishëm ma shumë vite. Ju më të rrezikshmit. Jo, kishëm ma shumë vite edhe normalisht ishëm ma të rrezikshëm se ishëm në nivel ma të lartë të organizimit të bashku. Ne pe burgut Gjilanit në largun me grevë. Bacin Adem ku e takove, në cilin burg? Kur kem shku në Lepogllav, faktikisht ne me grevë prap jem largu pe Lepogllave. Si prej Gjilanit? Si pe Gjilanit. Me grevurie. Po qa kërkoni në grevurie? Pse bënit grevurie? Ishin në burg? Po për një maltretim familjes, për një vizit që ka nalë familjes, për shembull ose nuk i kanë lënë me ushqimin, ose një gardian e ka mundu një shoktonin, na këtë kemi në grevë. Grevurie. Po ata nuk kanë mujt me paramendu me pas grevurie brenda burgut. Për atë arsye kanë kthyer në një mënyrë tjetër me na largu, me hjek atë organizim pe vete. Edhe ju çonin sa më larg të ishte e mundur. Sa më larg që të mund maltretohen familjet, edhe ne mos ketë mundësi mund të lidh me organizimin jashtë burgut. Mandej prap grevurie? Grevurie fillum prap, një prej shokëve, një gardian i burgut, e ka maltretu i ka ra, edhe
për ato kemi një Gregorie, Pele Bullovë në kanë shpërndarë tani, në Stargadish në kanë qenë tonë të Stargadish prapë. Te stacioni fundit. Te stacioni fundit. Edhe na thanë kur shkum, këtu te stacioni fundit. Po pse i thoshet stacioni fundit? Çfarë nuk kuptonte ajo? Ishte burgu më i keq, ishte më i egër, kushtet ishin më të rënda, çka? Ishin burgu i Stargadishës ishte Domethënë, më fal që po të pyes, po nuk e di. Ishte burgu më i rënd, kushte më të rënda, po ishte burgu edhe i papërmirësueshëm. Aha. Domethënë, ata që nuk s'kishit më shanse mu rikthy. Mu rikthy, nuk na mendeshin ashtu se me këta s'kem çka punojmë, veç gjuj, Stargadish. Atu ka qenë edhe Baci, recidivista, domethënë, të disa herë janë rënë burg. Baci, po flet për Adem Demaçin. Gjithmonë për Baci. Po një për arsyeve pse ne him grev ka qenë se e dinëm se stacioni i fundit ta Stargadisha dënë na qenë. Domethënë ka qenë e qëllimshme që të takoheshin me Bacin. Gjithsesi, edhe kur ne kemi him grev, kur na kanë largu kem thonë inshallah veç Stargadish na çojnë. Se aja dëshira jone që ta shohim gjallë, pasi Adem ka qenë shumë e madhe. Se deshtëm të pranojmë me qëndresin e tina. Ai ka rrit të bind rinin e Kosovës se mund fitohet kundër pushtuesin vetëm me kundërshtim tina, me luftë kundër tina. Jo me metoda tjera. Ti pate kohë me net me Adem Demaçin deri në vitin 90 kur ke dal nga burgu. Po, kemi. Të 87-ën ju kanë çuar në Stargadish. Dhe në 90-ën kemi qenë së bashku. 3 vjet së bashku. Mandej kur dolë. Do dolë. më ndane, po, kur kemi dalë. Në të njëjtin rreth. Po, në njëjtin rreth kemi dalë. Edhe ato kem, po me shkumjen tonë, faktikisht shkum gjakeri, burgosët tjerë politikë, nuk ka pas në atë burg përveç Bastadem. Na shkum 40 vjet, burgosë politikë ato. Në farforme, ne e bëm drejtorit veçantë. Ata na thëshin shpesh, qysh bëhet ky burg me 2 drejtori, ju drejtorinë e veçantë në tonë. Po ju ishit mas, ishit 40 veta, si ishit pak. 40 veta, kur do ishim punojshëm, ndërprejshëm punën, nuk mund nga qeshin, në fillim me nga qënë vetëmi, por e ponë se s'ka sukses, nuk i kishin 40.000, du fëmë nga qënë tonëve, atërë stacioni fundit. Stacioni fundit. S'kishin ku me ju që tjetër. S'kishin ku, atërë në lanë të lirë. Në barë, delin shtetetni tonë punojshin në vitet fund. Kasëm për vitet fundit, kur liberalizu edhe Kroacia. Për ndryshe... Vitin 90 po fletë. Kanë qenë në vitin 90, kanë qenë vitet, ato 2 vitet për para 87, 88, kanë qenë shumë të rana, se shumë shok tonë, kur kem shku, ata kanë vujtë edhe shumë me kushtë të rana vetëmisë. Sa që edhe në vetëmi ja kanë lagë edhe dëshekt. Pikdimit ja kanë lagë dëshekt. Ato është një temperaturë shumë e ullë që bëhat. Ta i burg. Në 90-ën, ju dilni nga burgu dhe bëheni antar i partisë parlamentare. Jo. Në 90-ën, me liberalizimin e Kroacisë, me ardhjen e Tuđmanit në pushtet, Tuđmani i banë një kërsenim Federatës Jugoslave, se në qofë se ju nuk merë një vendim për milshu burgosit politik, nga burgu do t'i lirojone. Edhe me detyrimin, ata na faktikisht detyruan të na lirojnë nga burgu në 90-ën. Qëshor 90-ën na lirojnë nga burgu. Ne dalëm, kur dalëm në qëshor 90-ën, mundohem të adaptohem tash me rrethin, kishin shku veç, do t'i 6 vite. Ishin shkut për rrethit, ishin tjera rrethana në Kosovë. Tjerët njerëz, gjysmat kishin hek, kishin vrajshin Burgos. Burgos kishin ndryshu edhe vetë Jugoslavia, kishin nisë mu shkatëru. A i shkatërim faktikisht kishin nisë... Juve ju konvenojke? Na konvenojke se na kishim punu pra shkatërim. Po, faktikisht e kishit një armik më dobët. Po, kam marrë vazhdu studimet, si ndërtimtar, lëndarim, kam vazhdu studimet, edhe kem fillu jetën... E ke përfundu studimet? Kem fillu jetën, po, ato kur këm njaj, vazhdu, kem fillu jetën
si student prapë. Kom dashte për kushtona me kry studime. Por në ato kemi fillu prapë, organizimi filloi natë nishën. Me vendosjen e Jashareve të Jakub Krasniqi. Ishte përngritja apo veprimi tyne me luftu kundër me armë, kundër pushtuesve, edhe rrëthimi e familjes tyne, ne veç ishëm në kontakte të vazhdueshme me gjithë shokë që ishëm ka, edhe përcjell shumë çdo veprim që mundonte. Lufta e Jasharëve, qendresa e Jasharëve në vitin 1991 ishte sinjal që faktikisht ka pas sukses ai organizimi yni për një përgatitje e këngritjes se veç filizat e asaj në këngritje veç pa fillojnë tash në atë nishën. Për të arritur... Natë nishën qëra është një problem që kur ke marrë Petersburgu, në fundin e vitit 90 filloi veç një organizim paqësor i LDK-s. Me cilën juve nuk u pajtut? Unë për vetes jam pajtu kur. Nuk kam qenë pjesë e asaj organizimit kur njerë. Prandaj të citova që ke qenë anëtar i partisë parlamentare. Desha me të pyet pse s'ke qenë i LDK-s në fakt, po. Jo, nuk kam qenë se e kam ditë se nuk ka zgjidhje me organizim paqësor. Fakt për 79-ës ti nuk ishe për zgjidhje paqësore. Jo. Shumë shokë më kanë thonë pse ti mos je më i mëshme, thash nuk e di, je më i mëshme, veç nuk pajtohuna kurse si. Tendenca me formimin e partisë parlamentare dhe me futjen e Basit Adem në partinë parlamentare, kuptimin e tij faktikisht sekretari i partisë parlamentare dhe organizimi dhe aja ka orë më vonë partia parlamentare, nuk është veç natë nishën, aja veç mos gabofsha 97. Jo, në 97-ën keni bërë kyçjen në UÇK. Po, pikërisht është para kyçjes, kur është vra Zahir Bayaziti, faktikisht ka qenë antar edhe partisë parlamentare. Ato jemi joftë me Zahirit, Zahir Bayaziti në partinë parlamentare. Po, kanë qenë gjithë ato dëshira që në një formë tjetër të organizimit ka qenë edhe partia parlamentare, përgatitja e në një kryengritje. Që kulmon në 97-ën me pjesëmarrjen me futjen tuaj në UÇK. Po. Pse në 97-ën? Unë kam shku paralel me futjen në partinë parlamentare dhe organizimin ilegal. Kam shku paralel njëkohësisht. Në mbledhjen e fundit kur kam shku në partinë parlamentare, e kam thonë kështu, unë mo nuk do të vi. Në parti? Nuk do të vi, mbledhjet partisë, se tash e tutje do të flitet si kanë qenë disa parti. Se do t'jetë një jetë tjetër, do t'jetë një organizim tjetër. Prej 97-ës deri në 98-ën keni fillu përgatitjet për përballjen ushtarake. Po. Zyrtarisht. Me armë. Me armë. Ku i gjetët atë armë? Tham drejten... Se në 97-ën kanë qenë dhe konfliktet në Shqipëri që u hapën depot. Po, hapja depo me njerë mas burgut, unë e kam fillu të grumbulloj armët. Ti blej armatimin, ashtu që shka mujt kanalet. Me qëfar parash? Ku i gjithë parash? Isha ndërtimtar, aja thonja profesorës që ndërtimtaria... I panvarun? Do të lenë panvarun, do të banë panvarun, faktikisht mu më bonë panvarun, unë e vetë punajsha si me ekip ndërtimit. Edhe parat nuk e qojnë në shpi, po e qojnë në armë? Jo, parat nuk i shfryzesha për jetë luksuze për diçka tjetër, po që është në armatim. Unë kur kam dalë në luftë frontale, kam dalë me 3 armë të mia personale, mitraillez, 2 automatik dhe bomba municion, kam pas për një qendres, ndoshta vetë jake, vetë dyti, treti, pa marrë parasysh do të organizohet lufta. Në cilën kohë ke dalë në luftë me këtë armë? Ne kem fillu me shokët që kanë dhejtë, të përcjellëm me 97-ën, me 4-5, kur më bonë rrëfimi i Jasharëve. Mars. Une nga partia parlamentare faktikisht
unë e kom marrë ardhë të kom qitë në kërë, dhe kom thonë kush dhe me ardhë, unë e kam jetë me shku në prekaz. Lufta ka fillu tonë, u largojshin nga prekazi, unë shkysha ka prekazi. Me armatime, kush dhe një edhe 2 vetë, unë e kam e vetë, unë e kam dalë, e kom marrë mitraillozën, automatik, edhe kam dalë me shku me ndimu jasharë. Kush erdhi me ty? Me mu, ata i gjeta, faktikisht i gjeta. Po flasim për jasharët që ishin të Jo, rrethuar. Kush erdhi me ty? Me mu nuk kërkush në atë moment, se unë e edhe prej drenasit, unë nisa pra nej. Kam shku, kam gjetë njerës që më kanë shëshu, kem shku, kem hi faktikisht në atë rrethin e ngusht, kem shku deri te shkolla e lushtakëve, kur ka qenë vendosur tenka, por nuk kem mujt t'i ndihmojmë, ishte veç dikun ka 11 ditës faktikisht, ku kem. Se vetë ata shokë që kanë qenë në Dimes nuk kanë mujtë ata t'i ofruan ofër, se tonka ka qenë e vendosur mi shkollë të lushtakëve, na ke mujtë me shku deri ofër tonke, po me automatik tonka nuk mujnë i bajshë kur gjo. Sigurisht. Edhe jem sill gjithë ditën jem sill për me mujtë me ndihmu, s'ke mujtë me ndihmu kur gjo. Derisa faktikisht kur janë të heq forësat me ditën e tretë. Ma shpjego pak aktivitetin për mbylljen e Grykës Llapushnikut edhe pastaj kalimin në Butakov. Pse u bë kjo zgjedhje jotja? Me fillimin e luftës e jashartë, me qëndesën e jasharëve, filloi të zhvillohet jashtë parashikimeve tona dëshira për me luftu kushtues. Ne ishëm një përgatitje për një ngritje, të i caktu pozicionet, të i caktu shok, të i caktu armatimin, të i grumbullu armatimin. Por, lufta e jasharëve është përshpejtej shumë. I dha hop. Po, ne ishëm kontakte me Berat Shalën, feja se i luftës e jasharëve, edhe me Hafiz Shalën, doktorën e ndjerë, që për momentin ashtë të zhduku nuk dihet. Mas luftës që u bon në Qires, kur lufta Qiresit, që është zhvillu, ajo ishte para luftës të jasharëve, jasëm. Ato është plagos edhe Sabit Geci. Cilin e keni çu për rengen mëndej? U shtoj ke kërkesa, se u plagos, që ka të bojmë, ku të bojmë fotografin e ku të bojmë operacionin. Me doktor Rafirin kem shku, edhe e kem organizu që në Malishev, kur ishin policia, që ishin në Drenas, e kem gjetë rengenin, edhe me bon rengenin e komës tina, që ka pos plagosën, thynë, e kem organizu vojtjen edhe rengenin e komës të Sabit Gecit për me kriju kushte për operacion. Me doktor Rafirin, kem hi, e kem bo inqizimin në rengen në qendrës qytetit. Policia në kom qytet, na kem shku me armatim, faktikisht. Kem shku me armatim në 4 qyshet, 4 rrugët e Malishevës. Policia s'ka nguzuar me dalë të stacionet, po vojtjet tjera, ardhje tjera, nuk kanë leju. Nuk i kem leju, se i kanë qenë dohune. Pikat për jush. Pikat terrorizimit. Ato e kem bo. Kem me Hafiz Shalën kem qu vazhdimisht Barna, Pej Prishtine, në Tic, në Qarev. Faktikisht ju keni qenë edhe si komandanti logjistikës. Jo, ato në vitet ma vonshme. Po nëse ky është fillimi i përgatitjes për atë punë? Përgatitja vetëm u formun pozicionet në Tic e Qarev, u formun pozicionet e UÇK-s. Po qëllimi ishtë shtrirje atyre ma të tjeshme, jo veç me me Tic e Qarev. Prandaj shkut në Budakov. Ne kem qu Borna, kem dosh me formu me doktor Hafirin një spital ushtarak. Filizat e spitalit ushtarak, doktor Hafiri me mu zbashku, i kem qu
në Tic. Po për atë ujtë kemë fillu ne të përgatitum terrenin ku të zërohet u QK-ja. Me Ratë Shalën e kemë fillu organizimin e njësisë plumbi në Uqak, në Gras. Njësia plumbi ishte baza. Baza, se në atë kohë organizimi ishte me njësi ushtarake. Pse emrin plumbi, apo se është zogu i paqis dhe i lirisë? Jo, po ashtu e kam vendos, shokët më janë gjitë emrin një, se kanë qenë emrat që kanë simbolizu diçka, por kanë qenë njëkohësisht edhe emra abstrakt. Në kuptimin se Nuk kishin, po, qartë. Ka qenë Shqiponia, lumi, dhe më thonë emërtime, të njësive, gorile. Se ka qenë njësie gorile. Ato kemë filluar organizimin për formimin e njësisë. Ka dale e kemë shtri organizimin rreth vjes të asfaltit, Prishtinë Pej, që nga Gryka Llapushnikut, Negrovsi, Gjorgjisa, Balinci, kemë dalë dhe dete Mleqani. Në atë vitë organizimit ne kemë post një front 3 kilometra. Për atë arsye ka orë një moment që ne na ka imponu që ta mbyllim Grykën. Prandaj thash mbyllja e Grykës Llapushnikut. Mbyllja e Grykës Llapushnikut ishte se një ditë përpara Kurbi, është një ushtar i UQK-s, e ka sulmu një sitet e policisë duke turpu. Dhe ne ke marrë hapën që t'i mbrojmë, që veç e formuna vinë e frontit. Për ditë vinë të policia, në sulmon kështu verbalisht. Haptas, e formun vinë e frontit, për atë moment neset kanë ardhë me inqizu në rastin e vrasjes dhe aty në policëve. Aleksandra Maksimovici, ku kam atëherë prokurore e qeshtjes, edhe ku kanë ardhë, unë kam qenë, mund të me t'i treti në atë pozicion. Mi balencë. Ku kanë ardhë ato, ata shokë që ishin përpara, ata pishohëm, kjo pe kësoj pozite pishohëm. Tash, atë është digjë ma poshtë, si armë tonë atë mujë një ropë. Se ishte një distancë pak ma lartë. Kem shku dhe afer. Edhe i kem sulmu prap ato njësi që janë konë mbrojtjet ati inqizimit të ati rastit. Në krejt jem konë vritë frontit, por e qka me bon, kanë pytur shtarë qka me bon. Tash po qka, aja vërrok pushka po. Grahe. Po veç mos gjujmë tonë për i herë, po kur të nalë one, gjuj te, kur të nalë te, gjuna i tjetëri. Edhe gjithmonë që ashtu, sa me kujtu se ishë rëziku me nahin malë neve, në dalë mbrapa shpine. Me ju rrethëku. Po, për atujt ka fillu, edhe faktikisht është mbyllë Gryka Llapushnikut, veç ati momenti kanë fillu mu tërheqë. Ato e kemë bërë tërheqjen e policisë, tërbe të më thonë nuk kanë fillu me luftu, po kanë fillu mu tërheqë. Aja tërheqje ka fillu sulmet nga Gjorgjisa. Edhe kanë vazhduar në tërheqje e sipër, është sulmuar në Nërlat. Dhe atë ujtë është sulmuar në Llapushnik. Dhe më thonë sulmi fundit ka qenë në Llapushnik nga kjo vi e frontit. Ky 3 kilometër që Po, ju e ai kishit 3 kryer. kilometërsh. Edhe ne, me atë sulm që kemë më fundit, policia e ushtëria nuk kanë tentu mo me armë parmat e në madhë. Të rëndë. De facto është më mbyllja e Grykës Llapushnikut. Ka fillu shtrirja ashtë me të madhe e UQK-s, me atë mbyllje të Grykës Llapushnikut, se në atë kohë e kishëm na veç dhe në Nërlat, kontrolën. Via frontit ishte veç dhe në Nërlat, ma ato dje nuk ishte. Via në asfaltit. Me ato mbyllen faktikisht do zgjeru edhe mur hovë shtrirja deri në Malishev edhe deri në kufit Suharekes. Faktikisht deri në hymjen Suharekes. Një pej bisedave që ka ardhë një shok Besim Baraliu, ka ardhë me kërku ndihmë për me shtri frontin e luftës, edhe në Suharek, ma shumë flasëm për vinë në anë e asfaltit,
ka qenë ma dhanë dikan që do të më ndihmoj për me organizu luftën anena. A i ka thonë, ma dhanë Idrizin, thash në qofë se shuk, thojnë po, me vi për ndryshe, unë jam pozicione, nuk muj. Nuk muj me lënë vendin bosh. Po, vendin bosh, se kem mbyll grupin, tash do të me qëndru këtu. Ka ndonë leje, që të shkojnë Budako, kem shku me Simbaralium, që është karakteristik, atë dit, unë kam shku me armatim edhe me uniform, kam shku në për Soarek, edhe këm pyet ka është ma let me dalë për në asfaltit. Ta mas letë është për trup Soarekës. Tash mirë. Në him në për Soarek. Policia ishë krejtë Soarek. Kemi hinë, tash mirë, grajt i kjerrit, unë me murtaj, edhe me automatik unë rri për mrapa. A ka pozicion dikun që nallet? Ta jo. Tash për desat të rrinë organizimin, ata më në zonë, a esëm. Shkum. Edhe kem tërpu në për Soarek, kem tërpu kur në kanë po policia, ata janë step, nuk kanë di që ka me vepru, kur na vesh kem kalu. Kem dalë në atë në Soarek. Nuk i datë kohë me reagu. S'kanë pas kohë me reagu. I specializuar në ginekologji dhe i doktoruar në onkologji, me përvojë mbi 27 vjeçare në qendrat më të njohura universitare të Gjermanisë. Doktor Imer Hajdari, në klinikat e tij në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës, ofron këto shërbime. Diagnostifikimin prenatal të hershëm të fëmijëve 4D Life intrauterin me të meta fizike, psiqike, lindje normale dhe me operacion, mjekimin e sterilitetit të femrat, të gjitha operacionet e kancerit, gjirit dhe kozmetike, mjekimin dhe diagnostifikimin e të gjitha sëmundjeve kanceroze. Vizitojeni Dr. Imer Hajdarin në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës. Kem dalë në Soarek, për të Soarekës kem fillu mas pari në Budako. Budako e kem gjetë një bazë për fillimin e uqykës. Me morë masat. Kush ka qenë aty? Të pjesa e bazës, kë e keni caktu? Se e di pse po ta bëj këtë pyetje, se tani mbas luftës dalin shumë njerëz që lëvdohen, unë kam qenë komandant, unë kam qenë kështu, unë kam qenë ashtu. Faktikisht nuk po muj me besu sa shumë komandanta pas ka prodhu Kosova e vogël. Shkullja ime, atje me Besim Baraliu, a i ka bo për përgatitjet për një organizim, një njësie, ka bo për përgatitjet, po une kam shku në ndim, edhe kem fillu që a nga janat kem fillu. Po ato ka qenë një problem se antena mi Budakov ka qenë antena që kanë bojnë dhe lidhjet e policisë. Atëherë, për çdo ditë ka shku një patrull e policisë ato. Me kujdes për atë antenë. Po me shkurjen time atë natë, faktikisht mo nuk kanë ars. Kem bërë organizimin që mos ka shans më furnizu, më vetujt ose me shku, se ndrimin e bajshin anena kanë bajt gjithmonë. Kem fillu organizimin, që është karakteristike se qëndrimi e një pjese të uqykës në shtanë, anë e Soareke, dhe më thonë Kamalisheva, ka nejtë me mujtë tërë, dhe nuk kanë vendosë dalën atë pjesën anena. Pse? Ka qenë një frikë se... Po mirë, ku e gjetët i guximin? Gjeta guximin se ne kishëm për detyrë, unë kur kam dalë, ne kam thonë dejt, kalat për zërinjet nuk nalë aty është një... Kordonin e UÇK-s. Po. Mos dëshira e një pjese të, faktikisht atë ka qenë farku. Që ka qenë instalum në atë pjesë, në atë zonë. Ka qenë. Blerim Kuqi, faktikisht nuk ka pas dëshirë del në atë pjesë. Me dalën time anej, mas 3 dite ka fillu lufta. Na kanë sulmu mas 3 dite në pozicionet dhe është vra, është vra shtari parë, dëshmori parë. Mas 3 dite, dhe me thonë, mas i dalë në pozicion, na kemë arrit atë natën e kemë qenë pozicionet.
Kemi qenë pozicionet, nesit nuk kanë ardhur, mas nesit kanë ardhur edhe është vrarë, se kur kanë ardhur ato, kanë ardhur me autoblind, ushtari më vjen shumë keq. Që s'më kujtohet për momentin emni, i ushtarit vrarë, i ka sulmu me mortaj. Edhe ka djeg autoblindin. Edhe janë tërheq policia. Na qysh ke marrë, qysh kem qenë në pozicionet e hoxhajt, jem shdjerë të poshtë edhe me atë luft, faktikisht ne kem shdjerë veç hymjet Suarekes. I kem qitë pozicion. Sa veti ke pas me vete? Që është interesant, kur kam shku ditën e parë, kem qenë veti treti. Mendoj mas 3 ditësh. Për 2 dite, neset janë bo 20 armë. E për 3 ditë? Njerës të armatosën, 20 armë. Unë njëftojnë, thotë, nëse në shkollë janë të bu, edhe janë ardhë me armë, dishushe në murën si tragjike, ashe e lume shëqërë u bon, të ogu i parë veç u bon. Edhe kem dalë me njerë në pozicion në fund fshatit, Budakovë. Edhe kem fillu me zërute, faktikisht me atë zdirë këtë në fund, se në kry Bukushit, në më thonë fund Budakovës, kry Bukushit, kem qitë pozicionet, edhe kem fillu me dalë edhe në fshatin Maqeterë. Anena ka Jezerci veç ashtë komunë Frezajt, faktikisht kem dalë edhe te guri Delovës, e thënë guri Koq, e kem marrë këtë atë pozicione për mos me na dalë mas shpine. Qëllimi ka qenë rrëthimi antenes edhe marrja antenes. Pse aja na vëzhgënte vazhdimisht qështu. Te antene u vëzhgënte këtë veprimet tona. Ne e kishëm si orl. E kishit si armikun kryesar. Për ata sy, dëshira imi ishte që ta marrëm, ta rrethojmë, edhe kem arrit, ta rrethojmë antenen, furnizimin me ushqime edhe me ndrrime kanë bon veç përmes helikopterit. Ato me komandantin e njerë vrarën, dëshmorin Ahmet Kaqikun, kem dalë me tanë bashku, kem dalë në Rokopeq, te guri Koq, te guri Delovës, njëtë natës i kem zonë pozicionet. Faktikisht se në njoftun se kanë dalë policia serbëve civile dhe kanë pyet majtë Maqeterëve të ato malet anena, se a ka u që këtu. Ju veç ishit boj 20 veta. Na ishëm Budakovë, po nuk ishëm në atë pjesë, aja pjesë ishte bukur largë. U kufizoshëm me në rodimin, ku ishin forcat serbe dhe policia, në thamë. Kem dalë njëtë natës, kem dalë, kem zonë pozicione. Veç me u tregu që ka u që ka. Jo, po ishë rëziku me na marë pozicionet edhe faktikisht na metë shumë Për fundi. Për fundi tyne. Njëtë natës me Ahmet Kaqikun, që e kish pas kamën e vrane, nuk më ka të regu. Dhe kem shku në alpë, s'u ka të regu, pse? Tha, jim tut komandant se s'po merë me veti. Që është aja, kanë shprej dëshirë të mbojnë komandant të asoj njësien Budakovë. Unë kam thoi, jo, nuk kam marrë bënë nga komandant, po kam marrë të organizoj pozicionet edhe të shtëri. E kush u bën komandant? Ma bënë e kem bënë Sadik Halitjahën. Tash, me formimin e ati grupit në Budakovë, ata ushtarë që ishin pjesën tjetër Suarekes, për çdo natë unë kanë ardhur ka 20 vetë. Pse tha që tu ku luftoj ka? Kur filloi lufta mas një dite në Budakovë, tha që tu ku luftoj, këtë ne jemi ardhur me luftu dhe me shku që ati ku luftuar. Nuk e në ardhë me nejtë. Kanë ardhur edhe mrena pak dite janë bën veç 120 ushtarë. Janë bën u zëru fronti i luftës, ne e formon vinë e frontit, faktikisht pej komplet nër Budakovë, dulën Maqeterë, kalum atë pjesë e bom, faktikisht ka dalë shkum të ushtri nga Prizreni. Luftën nga Prizreni. E kam pas një shok edhe nga Zhuri, i cili me tonë kem pas bisedu, thash, ti nisja në nena, unë e kënena dikun takohemi. Dikun takohemi, si puna e urës, niset nga dy anët për më mes. Thamë, e kem pas një shok, ka qenë Renzi Ademi. Shok që kem qenë burë bashkë. Edhe ka shprej shumë dëshirë, ka ardhë në grafës, edhe lidhjet, ja ku mba une
me antarë shtabit përgjithshëm, aje ka formu në vërri një sitin e vetë të organizimit të QK-s. Bisedën e fundit kërë kem pas, thonë, ne do të takohemi dikun. Ti anena, unë e knej, kërësërë të ambolojmë. Mandej e kryove pjesën, e blokove dhe UÇK-n dhe u ktheve në bazë. UÇK-n e Suarekës. Faktikisht u formu në pozicionet. E bëre UÇK-n reale në Suarek, le të themi konkretisht. Është e vërtet aja. Nga 3 veta, jo për mu lëvdu. Për pak ditë 120. Një prej njerëzve më këmbgulës për formimin intensive ushtarake në atë pjesë, kam qenë une, me Besim Baralive në shok tjerë. Po une kam shku si një shok më me përvoj. Jo për të lëvdu, në qofë se s'është ashtu, si që thu ti, le del në njëni të ulen karrigen që jeti dhe të thot i drizi karrejt. Jo, e din gjithë dhe nuk më në thojnë. E din gjithë. Në atë vorbull të luftës, faktikisht, pregaditjes. Kisha fjallën e misioni është i hapun, që gjithë kush mundet me ardhe dhe me thonë dikush karrejt. Po, mund. Në atë vorbull të luftës, faktikisht, vendosin e aty në pozicioneve mi Maqitev, mi ato pozicione dete ka bashi, ka qenë aja, fillon lufta dhe ngryt Lapushniku. Në atë kohë, faktikisht, vjen edhe të hapja ati koridorit Gjykës Lapushniku. E kam ndje vetën shumë keq. Ti ishe i zënë ndërkohë në Suarek. Po, kur është thy Gryka, bese vete, kështu i këmë shokoj. Në qofë se ndërnis shuhet kërëngritja, në atjetë nuk kemë shka një. Unë shkova ato ku ashtë, ku do të qëndrohet. Edhe ka marrë, kur jam këthy në Malet Berishës, këmë kontaktu me Perat Shalen, këmë thonë, unë e ka marrë Malet Berishës, son të pres me dala nena. Ka thonë, jo, mos dela nena, unë nalë ato, se kemë shumë ushtarë që janë organizim. Se me thymër e Gjykës Lapushnikut faktikisht... Beti gjysma e pa komandant. Me pa organizim, e shturur. Në atë kuptime e shturur, kur kam shku, ushtarës këshin qenë të në bombë varoje fare, nuk dikte ku i kanë... S'kan ditë çka me bo. Po. Edhe kam fillu pe atujt mirë, tashmë kam fillu pe atujt edhe nga një pozicionet komplet i kom shtinë dorë prapë. Se ato momentet, se mas thyres Grykës bëhat një demoralizim pak. Sigurisht. Humbja gjithmonë sill demoralizim. Kështu që kem fillu që nga Arllati, Lapushniku, Kizhareka, Nekovë, Shala, këtë pozicion unë veç i ka majtë në atë kohë organizimin e tyne, për vjen ndërkohë organizimi ma i lartë i UÇK-s, që është organizimin e brigada, organizimin e batalione, togje e tjera me radhë. Veç filloj të përshkallëzohet një ushtri e vërtet. Po, një hierarki ka qenë brigada 121, që është organizu. Ka qenë komandant brigade. Në mbledhjen e parë që e kem formu, faktikisht, kanë qenë komandant Kumanova, si ka qenë përgjegjës për atë pjesën që ka qenë ka Duhla, ato fshatat në atë pjesën anë kër ka pas ndikimin e vetë. Qërë në Dulës? Karaqiz, kanë qenë atë pjesën. Unë kam qenë veç i formun këtë pjesën e Berishës, Malet Berishës. Batalionin tëndë? Nuk ka qenë batalion, ka qenë një njësi, faktikisht që kanë pjesë e ushtarëve të plumbit, që kanë metë nena, edhe shumë ushtarëve tjerë që janë grumbullu për asaj ofenzive që janë grumbullu në Malet Berishës. Edhe, unë kam shku si përfaqësus që dy në ushtarëve, e që dy në pozicioneve, në formimin e brigadës. Kam një pyetje. Flasim gjatë gjithë kohës për formim njësie, armë, njerëz që janë bashkangjit. Sa kishte përgatitje ushtarake të mirëfillt të këtyre njerëzve? Nisur nga ty, ti kishe përfundu ushtrin, kishe përgatitjen ushtarake që ta kishte ofruar ushtria. Po njerëzit e tjerë, njerëzit e thjeshtë, nuk kanë qenë të gjithë ushtarë të përgatitur. Si arrinit ti menaxhonit?
Ata që kishin një përvojë pak më të madhe. Ata që kishin një përvojë. Ata që kishin përfundu ushtrinë, le të themi. Jo vetëm ushtrinë, po që se ka pasur mes e tyre si kanë formuar. Ushtarak të mirëfillt, të shkolluar. Po na e kanë pas një vëri ushtarake, se populli shqiptar gjithmonë ka pasur. Se ka disja e pushtuar. Po flet për popullin shqiptar në Kosovë, se në Shqipëri nuk ka pasur armë populli shqiptar. Ne kemi pas gjithmonë armë edhe kemi përgatitur vazhdimisht në popull ka pas armë. Edhe pse shpesh janë keq përdorur, po ka pas armë, edhe me ato armë ne kemi filluar dhe luftën me ato armë. Që kanë qenë popull, i kanë nxjerrë pe murit, i kanë nxjerrë armë. Po. Pushte gata, fillimin e kemi pas me ato, kemi filluar edhe me armë gjutije. Në Llovaçka. Po, me armë gjutije që kanë qenë, që i kemi të bu me armë, që njerëzit kanë armë me armë, radhë do që kësë. Faktikisht armatimi i parë ka rrjedhë nga ato. Nga armatimi shtëpiak, le të themi. Kanë qenë familjar. Po da? Familjar që i kanë bajtë pështeftën, ndoshta kemi pas shumë armë edhe pej luftës Shapopollushës, pej luftës dytë botërore që kanë ardhur. Edhe të thamon ato se ku kam shkuar në Botakov, thash për 20 vetë kanë ardhur me armë veta, jo me armë mia, por me armë veta kanë ardhur. Edhe kanë formuar një kështu. Në ato fillet e para janë emëruar ata njerëz që kanë pas pak shumë njohuri. Unë një kohë i marr shumë me organizimin e pozicioneve, pse e kam pas djuhur pak më shumë ndërtimin, formimin e bunkerave, formimin e pozicioneve, edhe e kam pas atë detyrë në farforme që e kam marrë veta. Ke ditë me e bo? Po kam ditë me bo se... Nuk prite me ta dhënë dikush? Jo. Faktikisht i kem formu pozicionet, i kem formu trashet, i kem formu bunkerat, i kam vëzhguar dhe formu vetë në ato pozicionet. Letërsi në ato momente e kishe lënë? Ja, nuk lexoje. Kishe lënë veç 10 vite gati. Pse ke dhënë urdhër ta vrasin Adem Demaçin? Kam thënë urdhër me vrarë Adem Demaçin, po pa e di se Adem Demaçi. E këtë nuk e di unë. Sqaroma. Shumalet Berishës, edhe shumë të rrethuna, këtë pozicion, këtë vija frontit që ishe jona, ishe me thonë 5 kilometra diagonale. Dhe so, në Kleshk, shtje sërbe, ne ishëm, ne këftë dhe me thonë këtë vija. Në atë kohë, i përcjellën pozicionën edhe po më thojnë, ushtarët në radiolidhe, një automjet i bardh, i ka kaldu pozicionet e sopajve ishën në Lapushnik, edhe nuk u nalë hishtë eta, po paniset kam pozicionet tona. Se na ishëm vit frontit, policia e ushtria sërbe ishte në Lapushnik, mas tyre zgrykës klasëm, na ishëm molet në Berishë, dhe ishëm pozicionet më të nalta. Ata nuk mu ishin me morë këtë pozicionet, na nuk mu ishin me shtytë poshtë. Në atë kohë, po njoftojnë, unë isha në Kishërek, një automjet i bardh civil, i ka përse pozicionet e sërbe, edhe unë drejtu ka... Ka ju? Ka pozicionet tona, që ka me vonë, komandant Kongresi. Në shkonin, qofë se të nëtën me arë për pjetë, jo, nuk kini shka me prita, i kuj pozicionet e sërbe pa vjenë. I pandalun, do të thotë që është... Do më thonë, pjesë e tynja. Shumë njësi, elite, vinin me automjetet civile. Që kanë qenë njësit e arkanet e beridat e kuqet dhe të që kanë qenë, vinin e dinë më tonë se vinin me automjetet civile, për me na masku neve. Për me ju mashtru. Mashtru, edhe ata mu masku, si me në hynë territorit tona, pozicionet tona. Qofë se ata vjenë për pjetë, jo, s'keni që ka me prit, veç qëllone dhe likvidone. E që ka ndodhe? S'ki qka, po hinë pozicionet tona, s'ki qka. Po ndërko, thot, kanë ardhë do automjetet policisë dhe ju kanë rrëtheku ati kjerri. Ndërko, mas asajna, thojnë, a i kjerri u këthy. Unë nuk pa di kuj nga ka a i kjerri hesh. Kur, a i pej pozicionet to, orë në për tërpez, e orë molet Berishës. Kur shkoj, bac, ka herët e këto, basi Adem, a që këtej me lau që të bacën punë që këtej.
Ka ardhë, ta im hi njerë ka sop, ka shpija Ismetit, Ismet Soke e katër, se im kemë qenë burgë dhe me ta, ta kum hi ato dhe mu nisë për mollit Berishes. Me që e ko, ta me qitë kja. E mërë pas, unë e kum nga urën dhe tash herë me të vrati. Të pas ke pështu. Ta po bas me lashit të më pështu në e edhe ati dërka. Kishë pas ta unë i shoka, ishte shivari që ka qenë shoferit tina, dhe të bas, që këdes pas ka ra kërë, asë një kërë që 3 muj dit mu si him, se Po metemi. muj mu vrapi tonëve. Faktikisht, Baci Adem prap në emisionin Parotla e ka thënë që është ndaluar nga një punë në kryshin e Komaranit. Dhe pikrisht, jo në krysht, është pikrisht e sot kër i kanë Të sot, më falë, e gabova, edhe që i ka pyetur ushtaraku serb, i ka thënë, o general pa ushtri, ja ka këthy, ani çka poruni ju, pra me qënë sonë se pas këna ushtrin. I ka thënë që farhamoni poruni ju këtu, kur s'ka më ushtri Nuk desha me përdor. Do doja të të bëja pyetjen e fundit, bas luftës, kush është Idris Hyseni? Bas luftës, faktikisht, bas kam qenë komandant batalionit, në janar vitet 1999 kam kalu në shtabën e përgjithshëm, komandant logjistike shtabit përgjithshëm. Nga ato, me përfundimin e luftës, kem ardhur si komandant logjistike, se i kom saktu në vendin ku kom vendos shtabin e përgjithshëm, kom vendos shtabin e përgjithshëm në pozitë ku ka qenë shtabi i përgjithshëm të MK-s. Edhe ku ka ardhur në Prishtinë, veç Prishtina ka pas ende snajperista serb, ka pas plot. E kom vendos, ja kom marrë 3 mundësinë. Sot ku është shtëpia armatës ku ka qenë Jugoslave, që kanë vendosur në Miku Mavan, ato ku ka vendosur shtabit të MK-s, unë e kam pas saktune, kam tha, mas lufte, unë do të kthej në profesionin tim. A detyrën që e kem pas në edhev, e kam në gjetë mbyllur, kushtu si u largu nga Kosova, unë do të kthehna kontribojnë. E ke dorëzu uniformën në UÇK-s? Atë moment kur ka ardhur puna që u po tendenca që mos tjetë UÇK, por të kthehet në TMK. Unë për vete kam gjetë një fyrje, nuk kam dashur ta pyes. Pse e ke gjetë fyrje? Në murën armët. Ushtri pa armë. Ushtri pa armë. Nuk kam dashur të jem. Nuk ishim ushtri, ishim në TMK që tonë kishim qef me konë ushtri, po si shtë ushtri. Tha ma uniform tjetër për që kjo është në punë. Atë ka dhimt? Ka dhimt shumë. Atë dhe mende? Më dhimet shumë se mas një lufte nuk ka rritë me bo një ushtri. Faktikisht, nuk mund është lirun vetë. Nuk jo lanë? Nuk në lanë atë pësundu, faktikisht nuk ka rritë mund, është liru vetë. Dërhënë, edhe nuk në lanë me bo një ushtri. Dëshire ime është për një ushtri, jo për një organizatë zjarë fikse. Për atë rësui këmë tha, unë nuk kam vend që do. Kur ka ardhë punë me morë lejen të unë miku për armë, një nësert ka thamë, për me morë një lejen për armë. Armë të letë, ka thonë revole, për kam shku, ka thonë, në shkuj një deklaratë si kur dënë unë miku ta merë armën, kam tha ja. Unë asë nuk e marë, asë nuk e në nëshkruj. Po krejtë komandantat e zonave kanë pranu, thash, mos ju po që a bësh. Komandant zone edhe me ta imponu ty, unë miku, kur me morë ose me qërë matos, thash mos ju po që a bësh, unë si kësha në nëshkruj. A e ke statusin e veteranit? Jo, farës. Pse? Me kishë përdorimet që janë bo me ato kartele, që janë bo mas lufte, shtimin e numrit, nuk kam dash t'je mesin e atyne që mu krahasu me ata që s'ka qenë farë. Çfarë kishë përdorimesh? Kishë përdorimet që kanë ble uniforma, që janë regjistru në QK-s, që janë konë hishtu shtatë të QK-s, që kanë qenë dezertori, që kanë dezertu gjatë luftës, faktikisht e janë bo. Dëshmitar. Dëshmor të rrejshëm. Dëshmor të rrejshëm. Po pse se regulon të këtë çështje? Po nuk kam atë fuqin që unë të... Po ke fuqin të flasësh? Kam fuqin të flasës, po fjale em është një pikë ndeti. Kujt ja kërkon ti sot këtë? Në gjithë për barë ju bjen
organizimit të ish komandantëve të qytetës. Idris, faleminderit shumë që ishe në emisionin Parotlla. Shpresoj që nuk të ka mbetë diçka pa thënë. Të nderuar teleshikues, faleminderit shumë që ishit në emisionin Parotlla të kësaj jave me të ftuarin Idris Hyseni. Bashkë do të takohemi në emisione të tjera gjithmonë në valët e Radio Televizionit të Kosovës. Mirupafshim.